Atëherë, si që e anoncuam edhe mbrëmjen e dieshme me titra në televizionin ton, një 12 vjeçare, banore e lagjës numër 4 të qytetit bregdetar të Durrësit, është zhdukur pa lënë asnjë gjurmë pas që prej datës së 17 të këtij muaji. Ndërkohë familjarët e saj, të kësaj 12 vjeçare, të kësaj vogëlushe, janë vërtet në angst të madh pasi nuk kanë asnjë lloj informacioni se ku mund të ndodhet vajza e tyre, e cila është larguar për herë të parë në shtëpi dhe kjo bën akoma edhe më të vështirë për jetimin e largimit të saj në gjirin familjar. Ndërkohë për sa i përket të largimit të saj, ajo sipas nënës së saj, e cila ka bërë denoncimin, ka shkuar për të kaluar natën e të dielës së shkuar në tek shtëpia e gjyshes, e cila ndodhet vetëm pak metra larg vendit ku unë kam zgjedhur që të bëj këtë lidhje sot, përket lagjës nr. 4 të qytetit. Dhe duke marë parasysh faktin që ka zgjedhur që të kaloj natën të gjyshe e saj, e cila është ndoshta të gjyshrit në përgjithësi janë shumë kujdesshëm, por ajo ka menduar se ka patur më të lehtë për të larguar në orët e para të mëngjesit nga banesa e gjyshes së saj. Ajo është larguar ose ka dalë më saktë nga shtëpia nëpërmjet dritares, e cila ndodhej në pjesën veriore të banesës, andaj ku dilje direkt dhe në rrugën në një rrugë të lagjës dhe më pas pak metra më tej në rrugën kryesore të bulevardit Dura. Ndërkohë nuk dihet se si e ka marrë këtë iniciativë vajza, ka pasur bashkëpunëtor të tjerë se me siguri dikush mund ta ketë shtyrë vogëlushen për të braktisur familjen e saj dhe për t'u bashkuar ndoshta ndonjë grupi shoqëria apo ndonjë personazhi tjetër që ka patur qëllime të tjera për të vogëlushe, por gjithsesi që prej listës së djeshme kur u bë denoncimi në polici, ndonse me disa ditë bonec, policia ka nisur hetimet dhe kërkimet jo vetëm në qytet, por edhe në qytetet të tjera, duke lajmëruar dhe kolegët e tyre për këtë ngjarje të rëndë. Por vetëm një vogëlushe keli 12 vjeçare, të gjithë dimë aftësinë e një fëmije 12 vjeçare se çfarë mund të bëjë, se si mund të mbjetoj e vetme, apo edhe të personat të tjerë të panjohur. Gjithsesi, ne jemi në pritje, të gjithë janë në angst për të gjetur këtë vogëlushe. Uroj, Leonida, që të mbyllet sa më shpejt, aq më tepër që kemi qenë edhe në kushte karantine dhe lëvizjet nga i qytet në tjetin janë shumë të vështira se sa për para, me gjithë të kom policisë. Për gjitha informacionet do të lidhesh me ne dhe kuptohet edhe me edicion të lajmë. Mirupafshim, Leonida.